Një ndër problemet shëndetësore më të theksuara që shpesh njës herë të këtë moshuarit janë problemet me shikimin, vështirësia për të lexuar, apo dhe deri për të ecur. Por ajo që e bën më të përshqetësuese është mungesa vizitave të syve të okulisti dhe blerja syzeve që ulësojnë shikimin në rrugë, kjo për shkak të pamundësisë financiare në disa raste. Okulistët thonë se blerja syzeve në rrugë është e pakëshillueshme. Në bazë të rregullave të Bashkimit Evropian, kanë të drejtë të tregtohen në supermarkete apo farmaci vetëm syzet e leximit, ato të cilat numrin e kanë nga 0 deri në +4, ndërsa për numrat e tjerë duhet të kryhet një kontroll mjekësor. Patjetër që kjo gjë nuk është e këshillueshme. Megjithatë, me një rregull të Bashkimit Evropian, syzet nga numri 0 deri në +4 kanë të drejtë të tregtohen edhe në supermarket apo farmaci. Këto janë syzet, ashtu quajtur syzet e leximit. Pasi mjeku më shumë përcakton pamjen dhe vizusin në distancë dhe syzet që mahen gjithkohën, ndërsa asaj takon syzeve të leximit, personi mundet të vendosë edhe syze mi bazën e këtyre numrave. Numrat që lejohen të shiten në tregun e zakonshëm janë numrat nga 0 në +4 dioptri. Për numrat e tjerë është gjithmonë e domosdoshme të bëhet një vizitë tek mjeku okulist. Ndërkohë Astrid Beci specifikon si më problematike rastin e vizitave tek mjekët pa licencë. Ai këshillon qytetarët që të pyesin më parë për licencën e mjekut specialist që pretendojnë të kryejnë vizitat, pasi mund të ketë abuzime. Problemi është që njerëzit tan shpeshherë në institucionet ku ato drejtohen për të bërë vizitat mjekësore, nuk pyesin për licencat e mjekëve. Kjo do thotë që po të vëreni re edhe shumë nga reklamat që ju jepni, thuhet që mjek me nështetësi të ndryshme vinë dhe bëjnë vizita okulistike këtu, aty, atjere, atjere. Nuk në rezulton që ne të kemi kaq mjek të akredituar apo mjek të cilët kënë bërë ekuivalencën e diplomës tyre për institucioneve shqiptare shëndetësore. Në e ndokë shilosha pacientët në përgjësi, ku do që ato të vizitohen në Shqipëri, të pysin për licencat e mjekve specialist që pretendojnë të bëjnë vizitën e tyre. Si pas Becit, përdorimi fjales unika apo duke përdorur markat të një kompanije në sensin se kjo është lider, nuk është si edhe e mirë ndaj qytetarit.